kur e kujton të kalumën, çfarë she. Atë botë me nxyra zbeta, ku nuk mire frym let, për te lojrave që fillonin pa as një arsye. Kur qyteti mbyll të syt, diku fshetas, ndizësh e nxyra të zbeta. Atë kujtohet që shjetës më buzi kem fry, mande e kem puth. Atë kujtohet si kemi jetë, e si jemi ndalë, për pak. Mande jo lindëm prapë, t'lirë, pa as një murë për bolë. Vraponim drejt një bote që rritej pa undalë. E mbritëm kohën, kur nata ka më shumë orë. Nxyrat nuk janë të ndara, dashuria nuk thuhet, po shkruhet. Po çka ka rëndësi, deri sot visheni si të dëni, të lëvizni si të dëni, të dukeni si të dëni, të ndjeheni si të dëni. Ne do të shkojmë me njëri tjetrin. Ecim bashkë prejt në dhejtave. 25 vjetë Gently Shoes.